Pasi hakerat iranian publikuan të dhënat nga sistemi Memex, ka reaguar kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Sipas tij, ky është një moment i rrezikshëm për vendin, dhe se dalja e këtyre të dhënave dëshmon dorëzimin e shtetit në duart e krimit. Njoftimi më parshëm rezulton 100% i vërtet. Sot, nga sistemi Memex, i cili përbën kartotekën e punës 30 vjeçare të policisë së shtetit, janë publikuar 105.000 emra shqiptarësh të dyshuar, të hetuar nga policia për krime të llojeve nga më të ndryshmet. Nga sistemi janë ekspozuar emrat në mënyrë që të paralajmërohen të gjitha ata të cilët janë në vëzhgim, janë në hetim, janë në shqyrtim për aktivitetet të ndryshme kriminale. Berisha shtoi se qeveria nuk ka marrë asnjë mas për mbrojtjen e sistemeve, ndryshe nga sa ata deklarojnë. Me qëllimin e vetëm për të zhdukur, dhënat janë zhdukur, për të zhdukur të gjitha gjurmët e lidhjeve të qeveritarve, deputetëve, me grupet trafikante dhe grupet kriminale, udhëtimet e tyre të përbashkëta, të cilat janë një provë e pa kontestueshme bashkëpunimit të krimit me politikën. Kurse, djerja e dhënave të kartotekës përbën shkallën më ekstreme të dekonspirimit dhe të dorëzimit të këtij shteti mafioz tërësish në duart e krimit. Denoj me ashpërsinë më të madhe këtë veprimtari kriminale, shtetërore. Ish drejtoresha e RSH-s dhe ish ministri e shtetit Sonila Qato është paraqitur këtë të hënë në SPAK. Është shoqëruar nga avokati i saj, Qato është paraqitur para strukturës antikorrupsion pas padisë kryer nga KLSH për shkelje të barazisë në tendera në aksin Kardhiq-Dilvin. Në një prononcim të shkurtër para gazetarëve, Qato tha se është thirrur për të dëshmuar si person se ka djeni për çështjen. Detaj nga rethana të çështjes, për çështjen për trenin nacional, rrugën në Kardhiq-Dilvin apo edhe për rrugën e Arbërit. Procedura e kalzimit është procedura e Kardhiq-Dilvin. Dhe ju pyetën çfarë fusije, zonë çfarë? E personi i cili ka dhënë për rrethana të çështjes. Ndërkohë, për çfarë vepre po i zhvillon ekipi të prokurorisë e posaçme? Vetëm për shkelje të barazisë në tendër apo edhe për përdorimin e syve? Qato shpresë edhe dorëheqja e saj nga RSH lidhet me këtë arsye që është thirrur në ambientet e SPAK. Ashtu me që thoni për njëri sa prokuroria është duke kërkuar mundet e veta proceduriale, unë mendoj që edhe shkaku i dorëheqjes time në 2019 ka qenë pikërisht dhënia e mundësisë prokurorisë për të dhënë drejtësi dhe për të nxjerrë të vërtetën në fakt, kështu që lejoni prokurorin ashtu sikur se dhe unë të bëj detyrat e veta. Kujtojmë se në SPAK ka një padinë ndaj Sonila Qatos nga kontrolli i lartë i shtetit. Padia është me akuzën se është skualifikuar padrejtisht në tenderin për rrugën Kardhiq-Dilvin, një kompani duke i kushtuar shtetit miliona lekë dëm. Në autostradën Tiranë-Durrës pranë mbikalimit të Maminës sit një ditë më parë u shmang një aksident i mundshëm rrugor, por që më pas përfundoi në pengmarrje. Në TV mëson se dy nga protagonistët e këtij incidenti janë vëllezrit Gentian dhe Indrit Beqiraj. Këta dy të fundit po udhëtonin me motorin e tyre me drejtim nga Durrësi në Tiranë, ku një automjet tjetër u ka prerë rrugën duke i nxjerrë ata nga korsia autostradës, por fatmirësisht pa shkaktuar një incident rrugor. Vëllezrit Beqiraj më pas janë konfliktuar me personat që ndodheshin në makinën që u preu rrugën. Sipas informacioneve, në atë makinë ndodheshin 4 persona dhe ata kanë marrë njërin prej vëllezërve me dhunë në makinë, duke mbajtur atë peng për disa metra me radhë në autostradë. Por që më pas e kanë hedhur nga makina pas janë diktuar që po ndiqeshin nga policia. Më pas dy vëllezrit Beqiraj kanë shkuar në komisariat ku dhe është marrë kallëzimi i Indritit. Ata kanë deponuar përpara oficerit policisë gjyqësore se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta, sipas incidentit ku u shmang një aksident rrugor, e cila më pas degradoi në dhunë dhe pengmarrje. Por megjithatë në TV mëson se policia ka dyshime se konflikti i fortë mes dy vëllezërve dhe 4 personave të tjerë nuk ka qenë i çastit, pasi mësohet se të gjithë ata njiheshin me njëri tjetrin. Hetuesit po shikojnë mundësinë e ndonjë konflikti tjetër të mëparshëm. Në anën tjetër, rezulton se dy vëllezrit Beqiraj janë emri i njohur për drejtësinë me precedente të mëparshme penale,
ku në vitin 2013 janë arrestuar për prodhim dhe shitje narkotikësh dhe rëmbajtje pa leje. Ministri i Ekonomisë dhe Financave Delina Ibrahime në një konferencë për media theksoi KTTH-n se inflacioni në krahasim me vendet e rajonit ka rezultuar më i ulët. Sipas kësaj, kjo është lidhur me çmimet, por edhe me aktivitetin ekonomik. Inflacioni në muajin gusht rezultoi në nivelin 8%. Por nëse do të bëjmë një analizë të mesatarës së 8 mujorit të parë, inflacioni mesatarisht këtë vit është rritur me 6.1% dhe i krahasuar ky me vendet e tjera të rajonit ka rezultuar ndjeshëm më i ulët. Ibrahima i tha se të ardhurat janë rritur në krahasim me një vit më parë. Të gjitha ka rezultuar në rritje si në vlerë ashtu dhe në vëllim siç paraqitet dhe në grafik. Të gjitha këto që sa po thash janë reflektuar në ecurinë e të ardhurave në vend, të cilat për periudhën janar-gusht për 8 mujorin kanë arritur në nivelin 376 miliard lek ose 15.9% më shumë se një vit më parë. Sigurisht, ecuria pozitive të ardhurave është e lidhur ngushtësisht me çmimet, por dhe me aktivitetin ekonomik në vend, pasi norma e rritjes të ardhurave dhe më specifikisht norma e rritjes të VSH-s është ndjeshëm më e lartë se normat e rritjes së çmimeve. Ndërkaq ministri ashtoi se shpenzimet e qeverisë në këto 8 muaj janë rritur me 1.4% më shumë. Sa i takon shpenzimeve qeveritare, ne kemi pasur në nivel 8 mujor, një ecuri të shpenzimeve 1.4% më të lartë se sa ajo e vitit të kaluar. Në bazë të gjithë informacioneve që kemi të disponueshme, ne mendojmë që 3 mujori i 3 vitit do të ketë një ecuri të përshpejtuar të rritjes ekonomike në krahasim me 3 mujorin e dytë. Shkalla e papunësisë po ndikohet ndjeshëm nga zhvillimet demografike në vend. Papunësia në rang kombëtar ka shnuar nivelin më të ulët historik në 11% të popullsisë mbi 15 vjeç, por pavarësisht kësaj, sipas të dhënave të Instat në Tiranë papunësia ishte në rritje. Të dhënat nga Instat për punësimin në qarqe tregojnë se në 3 mujorin e dytë të vitit aktual, shkalla e papunësisë në kryeqytet arriti në 12%. Ky rezultat ishte 1.2% më i lartë se mesatarja kombëtare, por edhe në rritje me 4% në raport me një vit më parë. Tirana, Kuksi, Dibra dhe Lezhë shënuan rritje të shkallës së papunësisë në 3 mujorin e 2 të vitit të kaluar, në raport me vitin 2020. Në 12 qarqe, 5 prej tyre, Tirana, Durrësi, Vlora, Dibra dhe Lezhë, e kishin shkallën e papunësisë mbi mesatarën kombëtare në prill dhe qershor të këtij viti, ku nga ana tjetër 7 qarqe kishin shkallën e papunësisë nën mesatarën kombëtare. Në 3 mujorin e 2 të 2022-shit, shkalla zyrtare në Shqipëri për popullsinë mbi 15 vjeç është 11%. Niveli i papunësisë u ul me 1.1% krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2021 dhe është ulur me 1.0% krahasuar në 3 mujorin e mëparshëm. Shkalla zyrtare e papunësisë për burrat ishte 10.7% dhe për gratë 11.4%, krahasuar me të njëjtin 3 mujor të vitit 2021, ndërsa shkalla e papunësisë është ulur me 1.1% për burra dhe është rritur me 0.1% për gratë. Në kuadër të detorit roz, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu ka hapur fashën e kryerjes së mamografisë në të gjithë vendin. Manastirliu ishte këtë të hënë në poliklinikën qendrore në Tiranë, ku tha se 1/8 gra preket nga kanceri i gjirit dhe bëri thirrje për kryerjen e mamografisë. Përgjatë tetorit, por jo vetëm, përgjatë gjithë vitit, ekzaminimi mamografisë është një ekzaminim që ofrohet falas. 1/8 gra diagnostikohet me kancer gjiri. Prandaj është shumë e rëndësishme, shumë e nevojshme që jo vetëm përgjatë tetorit, por përgjatë gjithë vitit, gratë jenë të sensibilizuara, të marrin pak kohë nga koha e tyre për të kryer kontrollin periodik të gjirit. Manastirliu tha se kabinetet e mamografisë në institucioneve shëndetësore publike gjatë muajit tetor do të ofrojnë ekzaminimin nga dita e hënë deri ditën e shtunë. Qoftë për sa i përket poliklinikës qendrore, qoftë për sa i përket spitaleve tona rajonale, tashmë shtrirja rrjetit për sa i përket ekzaminimit mamografisë është në të gjithë spitalet rajonale, për sa i përket investimeve që ne kemi bërë për gjatë këtyre viteve, kemi kompletuar spitalet rajonale me këtë shërbim kaq shumë të nevojshëm që i shërben zbulimit hershëm të kancerit gjirit. Nga ana tjetër, të dy mamografitë lëvizshme përgjatë tetorit, por edhe në vijim, ashtu si
sikurse ndodh për çdo ditë të vitit, janë në të gjithë zonat sipas një kalendari, aty ku nevojitet ketë më shumë akses për shërbime të tilla dhe sigurisht do të vijojmë me shumë intensitet të njoftojmë të gjitha gratë përmes mjekëve të familjes, por mbi të gjitha edhe gratë të cilat janë punë dhe të cilat nuk kanë mundësi pra të shkëputen nga puna, do të kenë mundësi që edhe në oraret e pasdites deri në orën 6 pasdites të kenë mundësi pra të kryejnë mamografin, por edhe ditën e shtunë deri në orën 2 të drekës të kenë mundësi në të gjitha spitalet rajonale, edhe në poliklinikën e Tiranës të realizojnë pra këtë ekzaminim kaq nevojshëm dhe mbron jetën e tyre duke zbuluar hershëm pikërisht kancerin e gjirit. Sindikata pedagogëve KTTH-n kanë dalë një deklaratë për të bërë thirrje stafeve akademike që t'i bashkojnë protestës së pestetorit para Universitetit Politeknik në Tiranë. Në një dalje për mediat, pedagogët thanë se po shtrohet presion direkt dhe indirekt ndaj kolegëve të tyre për të mos marrë pjesë në protesta. Të nderuar kolegë të institucionit të arsimit të lartë publik, të dashur profesor të institucionit të arsimit të lartë publik, të dashur pedagogë të rinj të universiteteve, të dashur punonjës akademik dhe administrativ të institucioneve të larta publike. Le të bëhemi këtë herë të gjithë bashkë në emër të misionit tonë akademik. Të gjithë profesorët që dëshirojnë që studentët nesër të vazhdojnë misionin e tyre. Sot duhet të bëhen bashkë për të bërë këtë profesion misionar të mirë paguar. Me datën 5 tetor të mërkurën, ora 11, le të bëhemi të gjithë bashkë për të demonstruar se misioni ynë i përbashkët akademik nuk mbetet vetëm brenda mureve të auditoreve. Do të na duhet të jemi gjithë bashkë, jo thjesht për kërkesa ekonomike, por për një vlerësim dinjitos të punës tonë. Përfaqësuesi i sindikatës shtoi se duhet të bojkotohet mësimi pasi sipas tij është mënyra më e mirë. Të nderuar drejtues të institucioneve të arsimit të lartë publik të gjithë aranxheve, ju lutem të qëndroni në lartësinë e detyrës dhe funksionit tuaj akademik, duke mos penguar apo intimiduar pjesëmarrjen në këtë protestë të stafit. Në shënim të kësaj, në vëmendjen tonë është mbrojtja e drejtave të çdo punëmarrësi në protest. Në anën tonë kemi vetëm të drejtën dhe ligjin. Sipas nenit 197, pika 4 të kodit të punës, ndalohet çdo veprim që përfshin shtrëngim, cënim ose diskriminim ndaj punëmarrësve për shkak pjesëmarrjes apo jo në grevë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka ftuar shqiptarët që jetojnë në Serbi të marrin pjesë në procesin e regjistrimit të popullsisë dhe të pronës, një proces që ka nisur më 1 tetor dhe do të zgjasë deri në fund të këtij muaji. Përmes një video mesazhi të publikuar në rrjetet sociale, Kurti tha se shqiptarët që jetojnë në Serbi vazhdimisht përballen me diskriminimin kombëtar dhe njerëzor. Sipas Kurtit, ky proces për shqiptarët nuk është vetëm çështje statistike. Si kryeministri i Republikës Kosovës, ftoi shqiptarët që jetojnë në Serbi dhe në veçanti në komunat Preshev, Medvegje, Bujanoc, që të regjistrojnë. Dëshmoni me vendosmëri se jeni aty, tha Kurti. Përfaqësuesit politik nga të gjitha partitë që përfaqësojnë komunitetin shqiptar në Serbi, përmes një deklarate të nënshkruar në korrik të këtij viti, u zotuan se do të marrin pjesë në regjistrimin e popullsisë dhe banesave në Serbi, pasi kishin bojkotuar regjistrimin e popullsisë në vitin 2011. Sipas vlerësimeve të bashkësisë ndërkombëtare, në Serbi jetojnë rreth 60.000 shqiptar, kryesisht në tre komunat në jug që njihen edhe me termin Lugina e Preshevës. Në vazhdimsi, partitë politike të shqiptarëve në Serbi janë ankuar se pakica shqiptare përballet me diskriminim. Ata po ashtu kanë shprehur shqetësim për procesin e pasivizimit të adresave, që sipas politikanëve shqiptar po bëhet për të ndryshuar strukturën etnike të tre komunave ku jetojnë shumica e pakicës shqiptare në Serbi. Në vitin 2021, Komiteti i Helsinkit për të drejtat e njeriut në Serbi tha se Beogradi zyrtar, në mënyrë që të ulë numrin e shqiptarëve në Luginën e Preshevës, po kryen procesin e pasivizimit të banorëve shqiptar që jetojnë jashtë Serbisë, qoftë dhe në Kosovë apo në shtetet europiane. Sipas Komitetit të Helsinkit, kur një adres banimi pasivizohet dhe hiqet nga libri AMZ në Serbi, ai person praktikisht pushon se ekzistuari. Personave që u pasivizohen adresat nuk mund të pajisen me letër njoftime apo pasaportë të re. Rrjedhimisht sipas Komitetit të Helsinkit, atyre u ndalohet të blejnë apo shesin prona, të kenë qasje në kujdesin shëndetësor dhe në shërbimet sociale dhe të votojnë në zgjedhje, qofshin ato lokale apo të përgjithshme. Pas shumë grevash, KTTH-n ka nisur zyrtarisht mësimin në të gjitha shkollat e Kosovës. Fillimi i mësimit ka ndodhur me një vonesë prej 5 javësh si rezultati protestave të mësimdhënësve.
Greve në administratën publike nisi me datën 25 gusht dhe u pezullua pas votimit të antarësive të sindikatëve. Arsintarët kanë mbajtur greve me kërkesë kyçe për ndarje të 100 euroeve për mësues për çdo muaj deri në hyrjen në fuqi të ligjit për paga. Qeveria në anën tjetër ka publikuar një pakull për ndihmë për shkak të rritjes së inflacionit dhe në të janë ndarë edhe nga 50 euro për të gjithë punëtorët e sektorit publik. Qeveria së fundi ka hartuar dhe projekt ligjin për paga dhe i njëjti është në procedurat e konsultimeve publike. Bashkëpunëtori i lartë i Fondacionit James Stone në Washington dhe eksperti për Ballkanin Janusz Bugajski në një intervistë për median malazeze Pobjeda u shpreh se perëndimi negocioi me Kishën Ortodokse Serbe, e cila ka një lidhje të drejtpërdrejtë me Kremlinin, sepse mendonte se koncesionit do ta qetësonin, gjë që nuk ndodhi. Për Bugajskin është Kisha dhe Rusia ato që janë sot dhe po e tërheqin prej hunde Malin e Zi. Mendoj se dhe SBA dhe BE janë shumë të zhgënjyera nga Dritana Bazovic. Dhe jo vetëm aq nga ai, por dhe nga llogaritja e tyre e gabuar, tha eksperti Ballkanit. Profesori amerikan u shpreh se tani ekziston një situatë ngjashme me tolerancën ndaj presidentit serb Vučić, sepse BE-ja dhe SBA-ja shpresojnë se mund të negociohet me të. Së pari është naivitet dhe moskuptimi i perëndimit ku bëhet fjalë për Ballkanin perëndimor, dhe së dyti ata mendojnë se ende mund ta shndrojnë Vučić në dikë me të cilin mund të bashkëpunojnë dhe ta ndajnë atë nga Rusia. Kjo është e pamundur, tha Bugajski, sepse Vučić po përpiqet të jetë titoja i vogël për të balancuar lindjen dhe perëndimin. Tani që Rusia është kërcënim i hapur për sigurinë kombëtare, tha eksperti amerikan duke theksuar se sot Beogradi është qendra e subversionit rus në Ballkanin perëndimor. Sipas Exit Poll, Qendra e Djathtë dhe Partia e ish kryeministrit Bojko Borisov prinë në zgjedhjet bullgare me rreth 26%, koalicioni pro-evropian renditet pas tyre por i shkëputur jo më shumë, vendi me më pak fat në bashkimin europian është në provën e ditë 4 në 18 muaj, arsyeja është ajo i dështimit për të ngritur një koalicion politik i aftë për të rezistuar për e krizës politike që ka kapluar vendin. Disa analistë madje parashikojnë një raund të 5 zgjedhjesh të reja brenda pak muajsh, nëse jo javësh, por edhe Sofia ka nevojë për stabilitet, në një periudhë në të cilën Brukseli po shpërndan paratë planit të qëndrueshmërisë, që duhet të ringjallë ekonomitë e vendeve europiane pas 2 vitesh pandemi Covid dhe pas pasojave të rënda ekonomike prej luftës në Ukrainë. Ukraina akuzon Rusin për rëmbimin e drejtorit të përgjithshëm të termocentralit Bërthamor Zaporozhia. Agjencia Ukrainase Energoatom raportoi se ushtarët rus kishin ndaluar makinën ku udhëtonte Igor Murashov, e kishin zbritur prandaj dhe i kishin lidhur syt, si edhe e kishin marrë me vete në drejtimende të paditur. Ndalimi i tij nga Rusia rrezikon sigurinë e Ukrainës dhe termocentralit më të madh bërthamor në Europë, thuhet në një deklaratë e Energoatom. Nga ana tjetër, Rusia nuk e ka komentuar ende lajmin për rëmbimin e shkencëtarit. Termocentrali bërthamor i Zaporozhjes u bombardua vazhdimisht pas fillimit të luftës. Teknikët ukrainës vazhduan të operojnë centralin bërthamor, pasi trupat rus morën kontrollin e tij. Reaktori i fundit operacional u mbyll në shtator për shkak të bombardimeve të vazhdueshme pranë zonës. Pamjet që tregojnë qytetin Liman në Ukrainën lindore, i çliruar tashmë prej rusëve, që thuhet se janë tërhequr, janë gjithnjë edhe më të shumta. Edhe Moska kishte pranuar më parë se forcat e saj ishin larguar nga qyteti. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ishte i pari që në kanalin e tij Telegram lajmëroi çlirimin e Liman. Ndërkohë Ministria Ruse e Mbrojtjes pretendon se forcat e armatosura ruse kishin shkatruar 7 depo artillerie dhe raketash në rajonet ukrainase të Kharkiv, Zaporozhia, Mykolaiv dhe Donetsk. Sipas ekspertëve nga Instituti për Studimin e Luftës në Washington, Rusia tani po jep përparësi mbrojtjes së territoreve të pushtuara në Ukrainën Jugore, në vend të Ukrainës Lindore, por trupat ruse po lën pas një sasi të tilla asetesh, saqë kjo duket më tepër një arratisje. Ndërkohë numri të vdekurve pas bombardimit të një autokolone civilësh Ukrainas në Zaporozhia të premten më 30 shtator është rritur në 31. Sipas burimeve ukrainase, 3 raketa të hodhën nga rusët, një në fillim të kolonës, një në fund dhe e treta goditi qendrën, duke shkaktuar një masakër. Apeli imi drejtohet para si gjithash presidentit të Federatës Ruse, duke ju lutur që të ndaloj edhe për hir të popullit të tij këtë spirale dhune dhe vdekje. I drejtoj një thirrje dhe presidentit të Ukrainës që të jetë i hapur ndaj propozimeve serioze për paqen. Ishin këto disa nga fjalët e Papa Franceskut gjatë reflektimit të tij në sheshin kryesor të Vatikanit. Ai gjithashtu i bëri thirrje protagonistëve të jetës ndërkombëtare dhe liderëve politik të kombeve të bëjnë gjithçka për të dhënë fund luftës dhe të mbështesin dialogun.
Ju lutem, lëreni brezin e ri të thith ajrin e paqes, jo ajrin e ndotur të luftës që është çmenduri. Pas 7 muajsh armiqësi duhet përdoren të gjitha mjetet diplomatike. Jepini fund kësaj tragjedie të tmerrshme, theksoi Papa Francesku. Fjalët e papës u shoqëruan nga një ton i shqetësuar për shkak të gravitetit të momentit, kërcënimit serioz të përplasjes bërthamore, që nuk ishte perceptuar kur kaq e afërt dhe teorikisht e pamenaxhueshme, një situatë që mund të përkufizohet me keqe se kriza e raketave sovjetike në Kubë. Është shqetësuese që bota po mëson gjeografinë e Ukrainës përmes emrave të tillë si Bucha, Irpin, Mariupol, Izium, Zaporozhia dhe vendeve të tjera të cilat janë bërë vende vuajtjesh dhe frike të papërshkrueshme. Kjo është absurde, tha Papa Francesku. Duke jetuar në dritat dhe lavdin e famës, syet e Hollywoodit gjenerojnë interes rreth emrit të tyre, ndërsa nuk janë të paktë të qanë të përfolur shumë edhe pas vdekjes. Disa nga njerëzit më të njohur kanë dërruar jetë papritur dhe në mënyrë episodike dhe vdekja atyre ka mbetur një mister për autoritetet. Vrasje pa autor, zbulimi substanca në trup dhe raste të tjera pushtuan dhe vazhdojnë të pushtojnë mediat, pasi hetimet rreth këtyre krimeve nuk dhanë fryt. Ishte dhjetor 2009 kur Brittany Murphy vdiqi në moshën 32 vjeçare në rrethana të pashpjegueshme. Aktoreja kishte simptoma të ngjashme me gripin për disa ditë dhe fillimisht vdekja e saj u mendua si rezultati i një kombinimi të pneumonisë, anemisë dhe disa ilaçeve në gjak. Megjithatë 6 muaj më vonë, burri i saj Simon Monjack vdiq nga i njëjti shkak. Në mëngjesin e 16 dhjetorit 1935, një shërbëtor gjeti të vdekur 29 vjeçare në Thelma Todd, në makinën e saj në garazhin e shtëpisë së saj. Ylli hollywoodian i asaj kohe, ajo ishte e veshur me rroba mbrëmjeje, një fustan dhe bijuteri të shtrenjta. Mjeku ligjor nditi helmimin me monoksid karboni si shkak të vdekjes dhe ora vdekjes aktuar në orën 5 të mëngjesit të së dielës. Detektivet që kishin marrë përsipër për çështjen fillimisht arritën të përfundimin se vdekja e Todd nuk ishte rezultati i ndonjë ngjarje kriminale. Kur shoferi i zbritën në shtëpinë e saj, sipas raportimeve të asaj kohe, ajo kishte harruar çelësat e banesës së saj dhe ajo nuk hyri dot. Morena Taraku është përballur me një situatë të pakëndshme në avion. Këngëtarja dhe modelja nga Kosova ka treguar përmes një postimi në Instagram se ka kaluar një eksperiencë të keqe, teksa po udhëtonte drejt Stambollit, por pa ndarë më shumë detaje të hollësishme. Sot përjetova një eksperiencë shumë të keqe, teksa po fluturoja nga Kosova për në Stamboll. Pas të gjithave, faleminderit Zotit, arritëm mirë. Ju lutem respektoni dhe duajuni veten tuaj, sepse askush nuk e bën këtë. Faleminderit Zot që më mbrojtë, ka shkuar mes të tjerë Taraku. Sipas lajmeve të raportuara nga e përditshmja sportive spanjolle Sport, Paris Saint-Germain ka përcaktuar një plan me synimin për të kërcënuar Barcelonën, një klub me të cilin parizienët kanë një rivalitet të lindur kur Neymar aktivizoi klauzolën e përfundimit kontratës me yllin brazilian në vitin 2007. Ajo gazet shpjegon se emiri i Katarit, Tamim Bin Hamad Al Thani, ka urdhëruar tashmë Nasser Al Khelaifi, presidenti ekzekutiv i Paris Saint-Germain, që të nisë negociatën me spanjol për të blerë klubin, i cili kalon probleme financiare në shpresa që me injektimin financiar dhe nën administrimin e ri të fillojë rindërtimin dhe të fillojë projeksion më të madh, të aftë për të lënë në hijë rivalin katalanas. Al Khelaifi, i cili përveç se është presidenti ekzekutiv i PSG-s, është edhe presidenti i shoqatës europiane të klubeve dhe ka kritikuar ashpër blaugranët bilanci i fundit e të cilve ekspozoi 1 miliard euro detyrime, gjë që nuk e pengoi klubin të shpenzojë 200 milionë euro për nënshkrime. Ngritur në përgjithësi dhjetorin e kaluar, ku mori pjesë në raundet e dytë të Kupës së Italisë, tani ajo shkon një hap më tej duke vepruar si gjyqtare kryesore në Serina. Kështu ajo i bashkohet kasit të femrave që kanë arritur të menaxhojnë në kategorinë më të lartë të futbollit për meshkuj si Gjermania Bibiana Stejhaus dhe francezja Stephanie Frappat. Kaputi ka një diplomë në shkencat politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare nga Universiteti i Pizës dhe në sociologji nga Universiteti i Firenzës. Përëndra e saj ka qenë gjithmonë lidhur me i gjithë publiku i kërkon me ngulm PD-s protesta. Pa më dyshje, ato janë premtuar dhe me siguri do të ndodhin në ditët në vazhdim. Po pak kush ka pritshmëri të madhe? E para prej narracionit të lodhur dhe e dyta nga mungesa e shpresës, se kjo alternativë mund të jetë shpresdhënse. E ka kuptuar shumë i Rama që tashmë është bërë më i shpesh në televizion dhe ka fituar kohën e humbur televizive që gjatë të gjithë verës ja kaloi kalorëzve të opozitës. Berisha dhe Meta, dy syresh të vetë kurorëzuar, kanë marrë jo vetëm peshën, por dhe atë që si pas tyre, vetëm ata mund të bëjnë, ndryshimin. Për fatin e keq, kjo thuhet dhe bërtitet dhe nga pasuesit e tyre, që kundërshtojnë Baltosin dhe urejnë gjithçka. Edhe pse gjithnjë dhe më shumë po bëhet e qartë që demokracia e brendshme në dy fraksionet e PD-s mungon,
dhe është e vagullt, edhe pse TPL-ja u tregua realisht se sa vlerë kanë kanonet e demokracisë sa i përket zgjedhjeve, militantët e tyre vazhdojnë të zhurmojnë. Shtuar dhe me cinizmin e Ramës dhe daljet e tij të shumta publike, duke ju kërleshur botës virtuale, e vetmja zgjidhje mbetet largimi. Kjo është e para gjë që i shkon në mendje fashave të ndryshme të shoqërisë, që besojnë se kanë ende mundësi fizike, financiare dhe konjunktura për të ikur. Ndoshta procesi integrimit në BE dhe problemet me hapjen e kapitujve të Shqipërisë do nxjerrin shumë probleme me vendin, që do të detyrohet të përshtaten, fillimisht duke zbritur informalitetin dhe pastaj duke rritur demokracinë, por dhe kjo nuk ka shpresë të madhe. Rasti Rumanisë, Bullgarisë, Kroacisë, por dhe Polonisë, Hungarisë dhe Çekisë nuk jep shumë shpresa, pa çka se këto janë familjen e madhe të BE-s. Nga ana tjetër, publiku prej kohësh pret dhe duke se me gjithë fuqitë e veta, mundohet të jap akses opozitës në tema, kazuse përveç shumës e problematikave që përshfaq sot majoranca me korrupsionin masiv dhe problemet e mëdha të brendshme. Por përçarja opozitës dhe humbja energjisë për protagonistët e rënë nga vakti nuk lë shteg. PD-ja ende pa legalizuar me zotin Berisha humbet kohën me kultin e tij dhe me logjikën që nuk i shkon fare Shqipërisë së ardhmes. PD-ja legale e mekur nga përçarja dhe pafuqia vazhdon të mbahet te non grata amerikane dhe shfaqësimi i pozicionit të tyre kaotik. Kurse të dy së bashku mundohen të përcjellin si patatën e nxehtë faktin e sponsorizimit rus dhe rolin e ish-kryetarit Basha që ende nuk po merr udhë. Në orët e fundit, palët kanë kujtuar sërish një zgjedhje për forumin rinor që është zhvilluar me probleme, ashtu si një nga eksponentët e tyre, Paloka, kujtonte në vlagën e urrëties anti-Bash se si kishin manipuluar për të. Këtë duhet besoj më publiku, cili duhet ta përfaqësoj atë. PD-ja e Berishës është një alternativë sot, por e formës që shkon me fjalët e kalorësit të vetë shpallur Don Kishot. Çdo gjë që bëj është e arsyeshme, por në përputhje me rregullat e kalorësisë. E kalorësia e PD-s fatkeqësisht është parë se nuk është e tillë, qoftë edhe nga më besnikët e saj që meritojnë demokraci. Megjithatë, sërish publiku po i kërkon të drejtojë protesta në pritje të asgjës.